Arestohet në Suedi djali I shkullë ministrit komunist Mehmet Shehu. Burimet Ora News konfirmojnë se në Stockholm është vënë në pranga Skënder Shehu. Arestimi Skënder Shehut është bërë një muaj më parë, por lajmi u bë publik vetëm këtë të martë. Sipas burimeve të Ora News, Skënder Shehu është arrestuar pasi në banesën e tij në kryeqytetin e Suedisë u gjet një sasi e konsiderueshme marijuane. Lënda narkotike mësohet se u gjet në banesën e cila ishte regjistruar në emër të Skënder Shehut, por edhe në emër të një shtetasi të huaj dhe ishte marrë me qira. Autoritetet suedeze vijojnë hetimet për Shehun, por edhe për shtetasin tjetër për lidhjet e tyre me sasinë e marijuanës së gjetur dhe rrjetin që do ta trafikonte atë. Ndërsa policia shqiptare nuk ka dhënë ende asnjë informacion në lidhje me këtë arrestim. Shfaqja e tij e fundit në media është intervista e dhënë në emisionin Debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku, ku foli për jetën e tij në Suedi dhe në lidhje me vdekjen e tatit, kryeministrit kohës së komunizmit, Mehmet Shehu.